dreton, ndodhë dhe kjo. Ndodhë me arru e më safiri dreton mirë se hirdhe, nasë me falim deri që jeni këto. Mirë se gjatë. Natsik shumë e madhe. Ndoshta kjo është kjo dinamika e mëngjesit që kanë herë dhe arron. Po vjen shumë mirë që jeni në studio, kemi me full për një projekt shumë transishëm, po e nisim prej Nazmi jot, me qenë se është mik gogja i shpesht i orës 7. Spall faleminderit për ftesën. Natsik. Fjala është për një projekt që ka të bën me ambientin, ka të bën me kompetencën, ka të bën me kompetencën për ambientin, edhe menaxhimin e çështjeve ambientaliste. Ne si klub jemi tu e realizu, realisht ai është para përfundimit, edhe është i financuar prej CDF-s, Community Development Fund, bashkë me SID-ën, edhe është në kuadër të iniciativës Human Rightivism. Ne me drejtonin kemi qenë partner në projekt, drejtoni na ka ndihmuar shumë në menaxhim, edhe çka është më e rëndësishme, drejtoni e ka pjesën më të rëndësishme të projektit, i ka certifikimet për ISO 14001. Kjo ka me folë pak në mënyrë ma detalizume për to. Mi po, une dhe vetë po e pranoj kështu që nuk e kom njoftë mirë si standard, edhe pse mena me çështje ambientaliste. Kështu që kom përfitu shumë këtë rast, për këti projekti edhe duke përfshi dhe njës tjetë që jenë trajnu edhe jenë certifiku për çështje ambientaliste. Dritam pëse ka që i rëzik shumë ti. Se cili punën e vetë, dikush punën e terenit, dikush punën e infrastrukturës, kështu që, po, kem të bëjmë një sistem menaxhues ose standardi, ose standardi që në tregun tonë ose në vendin tonë janë në teme re, janë diska që në fakt kemi ndëgju, për nuk dim si janë ato ose si praktikohen. Kështu që ideja ka qenë me i bashku forcat dhe me i bashku potencialet, si në aspektin e pjesës të menaxhimit, ashtu edhe në pjesën e tjetër të kampanjës vendisuese, siç është ky projekt që është për krah klubi Alpin Prishtina. Qëllimi ka qenë që të adaptojmë një sistem menaxhues, siç është ISO 14001, që është për sistem menaxhues për mbrojtje të ambientit. Domethënë është sistem konkret diçka që atë çka e dim ose kem nevojë ose e shohim si nevojë për mu përmirësu si proces, është praktikë e cila ndihmon se si me menaxhu me atë proces. Pra deri tash kem pas një qasje që e dim që ka degradim të natyrës, ka shpëllësim, ka ndotje të ambientit, ka ngroje të klimës. Dhe kem thonë, hajde të bashkëpunojmë dhe të bëjmë një projekt i cili nuk e gjenë vetëm problemin, por na ofron edhe një uri se si me zedhë probleme, si me menaxhu një aspekt të pjesës çështje ambientale. Kem përzgjedh disa persona prej institucioneve OJC-ve ndryshme dhe institucioneve publike në Kosovë, me qëllim që të krijojmë kuadro, të krijojmë kuadro cilat na kuptojnë për çka po bisedojmë. Pra të vetëdijsojmë njërë individin, ma ndaj shkojmë në nivel institucional edhe ma lartë. Ky tham është një standard ndërkombëtar, i cili aftësit që i kanë marrë këta pjesëmarrës, janë bashkëpunëtorë tonë që këtë iniciativën e menaxhimit për mbrojtjen e ambientit, me çuni në nivel më të lartë që me marrë pak një çasje më të mirë në aspektin të jo vetëm ta identifikojmë problemin, po dimë edhe si ta rregullojmë atë. Apo bo diçka tash të kjo pjesa e rregullimit të problemit, se po më duket që është një iniciativë e përbashkët, po që shumë e mirë, sidomos për me mbrojt ambientin tonë. Na bojmë thirrje çdo ditë këtu në programin tonë, qysh me mbrojt mjedisin, qysh mos me qenë dëmtuar dhe me degradu pjesën ku na jetojmë, që po më vjen shumë mirë që i keni bu bashk forcat, se e di që Nazmia ka mision tjetër me i largu krejt gjanat e dëmshme që e dëmtojnë jetesën të shëndetshme të një personi ose krejt popullatës. Kështu që qysh po hec tash, me qenë se tha edhe dritoni që pas një ideje, po dojmë që mos me mbet veç ide, po po dojmë me qenë edhe implementume që të paktën njerëz me qenë pjesë e këtij projekte. Pikrisht kjo është ajo faza e klubit Alpin, involvimi i dritonit që pak a shumë në gabu mi kuptu që impakti jonë mundet me qenë maj masa që mendojmë ne. Po flasë vetëm për klubin Alpin, po përgjithsi për komunitetin e gjelbër të quj. Edhe në këtë rast, gjatë fazave ndryshme të projektit, gjatë publikimeve dhe gjatë takimeve trajnuese që kemi pas, se personat cilë ti përmendi i dritoni, janë trajnu edhe për konceptin Leave No Trace. Është një koncept ndërkombëtar, nuk ka nevoj me qenë i licencuar, i po duhet me qenë i trajnu për qasjen raporti njëri ambient. Po flasë për ambientin është fjalla dhe për zonat në qytet ku jetojnë. Ajo që ka është interesantë në këtë projekt, ka derivu një iniciativë e cila
po them kështu pa modesti, e ka origjinën pikërisht në këtë projekt, është fjala për vargmalin e kukajve. Ne kemi fillu të shtunë një fushat, e cila së shpeti ka mu bo dhe publike, po mendoj edhe në rjetë e tjera, për mbrojtjen edhe për vënin e mbrojtjet të vargmalit të kukajve. Është një zonë lindje, një glindje të Prishtinës, edhe është një vargmal shumë i madhë që ndohet në tri komuna, si teritor. Do të Novo Bërd, Prishtinë edhe Lipjan. Do të thotë është rajoni i parë, është pjesa e parë e projektet? Pjesa e parë, po mendoj si projekt. Ne për këti projekti kemi nxjerrë të quaj këtë lloj leksioni. Do të afilojmë atë fushat, do të kërkojmë ndihmë për institucionet përkase, në këtë rast për institutit për mbrojtjen e natyrës, që ata me i bo ekipet dhe me dalë në teren. Do të toka është e shtetit. Kjo shkanë mu bo qëto ekipe Nazme ose Driton? Kjo ekipa vetëm është, sepse ne jemi vetëm të involvu me Ministrinë e Mjedisit e Institutin në një projekt tjetër, që ka të bënë me identifikimin e monumenteve të natyrës. Gjatë mujve të kalumë, unë e ko marrë informata shumë, edhe jo mi bindu që ne mundem i botash edhe projektin tjetër, njëjtën koncept, mi bënë këtë rast për një teritor, jo për një monument. Edhe besoj që mrenda një viti, dy, ka me qenë një qështje cila ka mu pësjedu shumë, sepse neve, si qytetarë Prishtinës, po edhe të Kosovës përgjithsi, na konvenon me qenë mbrojt në ajo pjesë, mos mund tërtu lagje, caktume, po me qenë një teritor i dedikum për edukim në natyrë për gjeneratat e reja. Dhe të aty janë me mira hektarë, edhe është një zonë jarëzakonshme, është afër Prishtinës, edhe me gjithë njërë që akon bisedu, si vendorë, si pjestarë që punoj në antarët të institutë për mbrojtë e natyrës, kanë një huri, një po nuk e kam pas si ide mi fillu procedurën edhe mi mbrojtë. Besoj që këj vetë ka me qenë mision, që spaku në bo matja fizibilitetit edhe me ditë për qëfar kategorijet mbrojtjes na imi të apliku për atë teritor. Dhe të është derivat i këti projekti, kjo ide, kjo. Tash, këta persona janë certifiku edhe janë pjesë e projektit për me ngritë zonin për çështjet ambientaliste. Janë bashkëpunëtor tonë cilët kanë me na ndihmu me promovu këtë qështjën e praktikave menageriale të aspekteve të ambientit. Qështë ka mu bosh kjo pjesa promovuse? Po pikrisht gjitha këto iniciativa që pu i përmen në azit, qëllimi projektit ka qenë që këta bashkëpunëtor cilët inkuadronë në mënyrë vullnetare ose qoftë përmes projektit, kënë një uri në menagjim të aspekteve ambientale. Ky trajnim ka qenë adekuat, konkret, i cili çdo iniciativ që merret, që është marrë tash tutje, më ju ofru aftësi se si të bëjmë një plan ose një projekt të analizu rizikun që potencialisht mundet mos me gjeneru rezultate konkrete. Pra, spjegojmë pak si standard, ka një qasje të përmirësimit vazhdushëm. Pra, qesim kontrola të projekteve ose çështje të mbrojtjes të ambientit, cilat konstant i monitorojmë dhe në fund i vlerësojmë ato. Sepse kem pa të rrugës, nuk mjafton vetëm të identifikosh një problem ose një dukuri, po thjesht të kryosh edhe kontrola cilat mandejmë unë është me përmirësu atë gjendje. E kem mendu që çdo iniciative tilë është e rrugës që persona ta kenë një aptësi menaxhuese për aspektet e ambientit. Kështu që këto certifikime janë certifikime ndërkombëtare të cilat vlejnë, domethënë në nivel botror. Dhe këta persona kanë marrë aftësi të bazë që së paku fillimisht këto iniciativat e klubit dhe klubeve tjera dhe individave tjerë të gjejnë kuadro, kushtimisht me thonë, cilat kanë me ndihmu me menaxhu këto aspekte, pavarësisht cilat projekte, jo vetëm këtë projektin tonë. Kështu që ka qenë qëllimin që të kemi një farqasje ma gjithë përfshirëse dhe investimi jonë, kapital njerëzor, kohor, tjetë konkret. Mos tjetë vetëm një iniciative cila përfundon me një afat caktume dhe mandej të mbetet ashtu si e tjetë. Po shie që kam e së gjatë. Kisha shtu diqa këtu, nëse më lejohet. Ekziston, gjatë ty në viteve të aktiviteteve tona, e kom vrejt që ekziston një farloj mos marveshje, pa shpallë në të quj, një gap, me shëshni civile që meret me qështje ambientaliste edhe institucioneve përkace. Do të gjithmonë, ka komunikimi, po vjen një moment kur ekziston një farloj konflikti hapur, edhe kryesisht, po une, spaku une, mendoj që ka arë për shakt mungesës një urive dhe kompetencave për të dy palve. Në këtë rast, kur është fjallat e kompetencat, edhe ne si shoqëri civile, kemi kompetencat të limituara. Shoqëri civile, do thotë, nuk mundu me marë vendime, mundu me fillu iniciativa, të cila du të me përkra prej institucioneve. Do thotë, caku, qështja, misioni është i përbashkët,
si klubit alpin, si institutit për mbrojtjet natyres. Thjesht na vyn një standard i komunikimit, na vyn një standard i komunikimit dhe na vyn ndoshta në termë dhe një vokabular pak më mençur të quaj. Në këtë rast kemi mësuar shumë pej trajnimeve me dritonin, me subjektin që ndjesh dritoni. Edhe kemi kuptuar që me të vërtet kompetenca jon përfundon me një moment. Pastaj kemi nevojë për njerëz profesionist që e njohin dhëun, i njohin kushtet klimatike, edhe kanë një uri specifike profesionale këtë rast për rajonin e Kukajve. Prandaj po theksoj që një përparësi tjetër e këtij projekti është pikrisht përzierja këtyre kategorive. Ka zyrtar të Obiliçit, ka zyrtar të Lipjanit, sidomos në Obiliç janë bashkë zyrtar të ambientit që janë përballë çdo ditë me probleme të ambientit. Edhe kanë filluar mi kuptuar që shoqëria civile e ka të njëjtin mision. Thjesht është një rrugë tjetër. Edhe ky komunikim e ka ngrit cilësinë e përgjithësi të artikulimit të kësaj çështje. Në rastin e Kukajve ka më qenë një test. Ka më qenë një test edhe nëse po supozoj fillon procedura për mbrojtje, kjo ka më qenë një sukses i përbashkët edhe institucioneve tona, edhe shoqërisë civile, po edhe në këtë rast ai donatorëve që kanë kuptuar çështjen, e kanë kuptuar prej fillimit për çka po bëhet fjalë, edhe na kanë përkrah, kështu që i falenderoj publikisht sidomos Community Development Fund, Prishtinë, i falenderoj sepse është një çështje që e ki shumë vështirë para donatorëve mi artikulu. Do thotë, nuk është një çështje që ka kërku konflikt, ka kërku me bo një loj fushate, kundër cilit do subjekt, po është një çështje që ka kërku bashkëpunim, ka kërku zgjidhje me çdo kusht, sidomos për këtë hapësirën që kemi ne me institucionet tona, që gradualisht do ka zbehet edhe do ka bëhet një, edhe është lajm shumë i mirë. Janë identifiku problemet, se thamë që me qenë pjesë të trajnimit, ku i keni bu bashkë forësat edhe te dhe zotrinë Azmia, tash është e letë me identifiku problemet. Azmia e dim që është pjesë e ecjeve natyres, e din sakt ku qysht e kjanë, po nga këta tri, me këto trajnime, është njëna prej pikave kryesore që po e marën që të identifikohen problemet e natyres? Pa tjetër që po? Në fakt po bashkojmë disa pika këto, disa pika, disa institucione, disa misione dhe disa projekte të ndryshme të cilat pavarësisht cilin aspekt e rokën në çështjen e mbrojtjes së ambientit, thjesht edhe institucioni, edhe shoqëria civile, po edhe individi kanë një komunikim, një sistem menaxhues. Domethënë të krijojmë një kulturë komunikimi e cila nuk mjafton vetëm me gjetë problemin ose shkaktarin ose dëmin me vret, po të kemi edhe aftësi të cilat kur komunikon shoqëria civile me institucionin të kërkon diçka konkrete. E ky ka qenë në qëllimi i trajnimit, pra të krijojmë kompetencë në individa të cilët në të ardhmen do të jenë bashkëpunëtor tonë në projekte të ndryshme, në iniciativa ndryshme që problemet të qasin më në mënyrë profesionale. Pra krijojmë aftësi menaxhuese, të krijojmë menaxher të mbrojtës ambientit. Shumë kemi probleme po duket me këtë pjesë. Ku jemi tash, a është mirë projekti tu hec gjithçka? Projekti unë e mendoj, besoj që mbas parametrave më të që kanë qenë vendosur për fillimin e projektit është i suksesshëm. Mirë po tani, misioni jon është për te i këti projekti. Po. Projekti ka qenë një loj të quj standart, një loj nisje, ka qenë një loj të quj një loj shtytje për neve, që më në dhonë vetë besim ma shumë edhe me në ngritë pak standartin, kulturën e komunikimit, me institucionet cilat ne kemi mendu që e në të e pengu procesin. Së bako ne kemi mendu para disa vite që në kom pasë edhe vetë këtë bindje për shak mungesës komunikimit. Ka mendu që institutit për mbrojtjet natyres nuk është të bo sa duhet. Mujtë e fundi gjatë ti projekti, gjatë komunikimeve me ta, kuptu që ata kom bo punë të jashtëzakonshme në Kosovë, jënë të bo punë asë shumë sa nas, nuk e kuptojmë atë nivel punës, thjesht duhet me komuniku ma shumë edhe duhet me informu me terenin, sepse nuk kanë ata staf të caktum për me dojnë teren. Nuk kanë fuqi, nuk kanë një uri terenit, edhe ne kemi. Pra ndaj kjo është taj kombinimi që ka me pas sukses edhe ka sukses, ne në shtunën vetë kemi hopë fushatën, tash do t'i publikojmë njësa materialit sot, në rjetë social edhe jënë materialit jashtëzakonshme. Jënë materialit... Shë platforme veçant kjo që është realizu? Nuk do t'jetë platforme veçant, po do t'jetë... Une po besoj që edhe ma herët subjektet caktume kanë fillu iniciativa t'ila cilat me kojën shu. Jo që s'ka pas rezultat, po jënë zhdu krejtësi si koncepte. Në këtë ras në nuk dojmë me shupe, nuk është më nësia zxatë një veta dy, nuk dojmë me shupe për atë teritor, sepse une i di resurset ati vendi edhe i di nevojët i shtetit Prishtines me pas një rajon të til, afer, ku fmit edhe krejtë komuniteti mundet me bo sport, mundet me bo rekreacion,
në gjitha nivellet, sidomos kur ka të bën me edukimin e natyrës që na mungon shumë. E ajo vend që i plotson gjitha kushtet, do të është një fat shumë i madh që është afër, edhe nuk ka vështirë me rujt. Nuk ka vështirë me rujt se është zonë e shtetit, nuk janë toka private, nuk ka nevojë mbush pronësime, thjesht duhet me qitë një statut edhe me punësu dikon më sjellë më shumë aty. Unë po besoj shumë që ka me hecë gjithë shka mirë, me qenë se ka njësë mirë, nuk ka qysh me përfundu ndryshe, me njerës profesionist, me njerës që din me menagju këtë lojpune, sigurisht që gjithë shka ka mu arritë dhe ka mu tregu projekti sukses shumë. Thatë që sështë i pari, ka njësë kjo, po do të ketë bashkëpunimet të tjera asë bashku. Dritojnë? Po, pa tjetër, ne me klubin bashkëpunojmë që një kodë që. Fakt jemi dhe bashkë të me lusë të klubit Alpin Prishtina. Ikun bashkohet, pavarësisht prej cilët fush veprim vim si individ, si biznes, si institucion, si OJC. Po thjesht, këto iniciativa tona kem tentu që hajtë gjejmë një proces kanalizimit të ideve ose energjisë tonë si individ, si institucion, dhe fund rezultatit do tjetë sigurisht më i mirë. Kështu që, po, nuk do tjetë i fundit, do të vazhdojmë në tutje. Faleminderit për energjinë e mirë që na sjellni në studio gjithmonë. Ku je të dosh me dalin këtë weekend? A ke organizuar diçka? Weekendin që vjen, po pyetje shumë e rëndë. Weekendin që vjen ne kemi një ekspeditë shumë specifike, mat në Nika i Mërtur, të Shqipërisë së Veriut, më saktësisht Curra e Epën. Mi po kanë bërë vetëm edhe 4 vendet lira. Edhe 4 vendet lira jo. Po, edhe 4 persona që na ndiqin në këto momente ku me kontaktu që më u bë pjesë. Kontaktojnë klubin Alpin Prishtina ose numrin aty. Po. Është i shpallur. Klubi Alpin Prishtina faqen në Facebookut. Është një rajon me vlera të jashtëzakonshme etnografike dhe natyrore, madje është i shpallur si park natyre. Edhe pritet që 10 vite të ardhme me aplikuar në UNESCO. Po. Për shkak të vlerave të jashtëzakonshme, kështu që unë besoj që shtunë dillemi aty, edhe kemi mi kaluar një vikend jashtëzakonisht. Një vikend të qartë, që shkish me thonë ozë. Faleminderit shumë, kënaqësi shumë e madhe që ju po ata në studio, uroj që gjithçka të jetë mirë, uroj të shkoj gjithçka ashtu që shë keni paramendu dhe ju prej fillimet. Faleminderit shumë. Faleminderit që po na vedisoni gjithë neve për me mbrojt ambientin edhe me u kujdes për të, po besoj që krejtë këshilla kanë me shku tek secili edhe me u bo shumë atë kujdes shumë. Faleminderit shumë. Mund të kaloni edhe në pjesën tjetër të studios, ju uroj një ditë mbarë. Gjithashtu dhe ju. Inshallah se keni nxehtë.